Umrzita, umrzita. Umrzita, umrzita. Nuk umrzita, do beton, nuk umrzita. Beton që nuk umrzita. Po ke mendon të bëj çfarë në çfarë ke muzikën? Ne do të kemi në çfarë do të bëjmë. Ti ke lavdë, ti ke lavdë. Nuk umrzita. Jo, nuk umrzita, do beton. Nëse ti po muzikën s'më mendon, nuk umrzita. Nuk umrzita, do beton.